Për situatën në Kosovë, ne do të flasim më gjërësisht me analistin dhe drejtorin Institutit për Gjeopolitik në Kosovë, zotin Sadri Ramabaja. Ju përshëndet, zoti Ramabaja. Të gjatë jeta nga Prishtina. Atëherë, çfarë garanci ofron një marrëveshje verbale, pra që nuk është firmosur nga palët? Ne tash po e quajmë ashtu siç po e quajnë diplomacia perëndimore, marrëveshje. Por në fakt nuk kemi të bëjmë në mënyrë eksplicite me një marrëveshje klasike, sepse nuk është nënshkruar. Pavarësisht se në rrafshin e drejtës ndërkombëtare dhe dakordimi për çështje të kësaj natyre ka obligimet e veta. Sidoqoftë, unë për shumë çka e quaj si dështim të kamufluar me një dakordim gojor. Dështimi diplomacisë perëndimore, që është e vërteta, sepse nuk arriti dot që ta bindë Vučićin ta nënshkruaj marrëveshjen. Dhe kjo flet për pozicionin e dobët të diplomacisë evropiane parazgjithash, po pjesërisht edhe për qëndrimin jo konsekuent të dërguarve të Shtetet Bashkuara të Amerikës në raport me Beogradin, ose shprehur më butë, për përgdhelit që i afrojnë tutje Vučićit në raport me Kosovën. Sidoqoftë, fitoria më e madhe mund të konsiderohet se ka qenë e dy ndërmjetësuesve evropian, sepse ata do ta shihin për 24, e kam fjalën për Borrellin dhe Lajçakun, sepse ata në takimin e Këshillit të Ministrave më 24 mars do ta shesin si fitore të tyre. Prandaj euforia në hapsirën shqiptare në një anën duke mbrojtur 100% si sukses, në anën tjetër duke quajtur si dështim, duket se nuk qëndron. E vërteta është paksa më në mes. E qartë, Vučić u shpreh se nuk mund të firmoste një marrëveshje që shkel vijat e kuqe pra kushtetutën e Serbisë. A mund të themi se në rastin e Vučić dështoi presioni ndërkombëtar edhe pse sipas mendimit tuaj, pasi deri diku e perifrazuat edhe në atë që shprehet deri më tani? Vučići si duket nuk e ka hallin e kushtetutës së Serbisë, po e ka hallin personal, sepse ai është i vetëdijshëm që në mekanizmat drejtues të shtetit sërb, përgjithsisht, në gjithë segmentet e shtetit që është të vërteta, tashmë janë të instalua strukturat e shërbimit rus, prej kishës e deri të shtabi madhori, ushtrisë, diplomacie, tjere, tjere. Dhe është fare i vetëdijshëm se po ta nënshkruante, mund të priste fati i ish kryeministrit Zoran Gjindjic. Por duket që me që tha diplomacia evropiane i ka dhënë një mundësi, një shans të re që të përfitoj në kohë dhe e ka inkorporuar marrëveshjen me nenin 35 të që garanton sigurit e procesit integrues në Unionin Evropian, pra duke sinjalizuar që artë se vendi Serbis është në Europë në përendim dhe jo të qenën e tutje si vasali Rusis. Bazuar në marrëveshje, ndërkombëtarët do të ngrenë një ekip monitorues për zbatimin e saj. Nëse marrëveshja nuk zbatohet, cilët janë hapat që do të ndërmerren? Po, bazuar në tekstin e aneksit që është të vërteta, do të ngritet një komision monitorues nga të dy palët, edhe nga Kosova dhe nga Serbia, ndërkaq kryesues i këtij komisioni do të jetë një diplomat evropian. Sigurisht ky është presioni i parë që do t'ju bëhet që të dy palëve për të realizuar pikat e marrëveshjes. Por do të shohim në ditët në vijim se sa do të jetë konsekuent Brukseli zyrtar në realizimin e kësaj marrëveshje. Nëse ne mbetemi tek kjo marrëveshje ashtu siç edhe quhet, të paktën deri më tani edhe pse mungon firma, çfarë fiton dhe çfarë humb Kosova dhe kemi njohje de facto të Kosovës nga Beogradi në këtë rast?
Ajo që ka fituar Kosova mës shumëtim këta dialog është rikëthimi tek vetvetja, respektivisht Kryeministri Kosova ka dëshmuar se dialogon për Kosovën dhe jo për fatin e ti personal. Këtë, si thush, urtësi politike të Ukshin Hotit e ka zbatuar praktik. Ai ka arritur që të imponoj një pjesë të mendimit politik të Ukshin Profesor Hotit në kuptimin e krijimit të predispozitave të daljes nga izolimi që ishte Kosova për gati thujse 10 vjetë më shumë, që kur kanë filluar këto bisedime mes Serbisë dhe Kosovës. Në rastin konkret, është shmangur federalizimi Kosovës, që garanton të marveshe e vitit 2013-2015. Dhe pavarësisht se gjua diplomatike ka qenë jashtëzakonisht e zgjedhur në përdorimin e fjalëve, as nuk në marveshen konkrete nuk kemi as fjalën vetë qeverisje, as vetë administrim, por diplomatët e kanë përzgjedhur fjalën më adekuate që i përgjigjet situatës vetë menaxhim, e që është pjesë e kartës së Bashkimit Evropian për trajtimin e minoriteteve. Prandaj nuk do të mund të cilësohet as humbje nga pala kosovare, por nuk do të ishte as edhe ndonjë fitore nga pala serbe, sepse de facto 6 pikat e marrëveshjes e garantojnë ecjen tutje të Republikës Kosovës si entitet politik më vete, respektivisht garantojnë një lloj njohje de facto. Në rrafshin e pikës e jashtme, sidomos, Kosova del nga izolimi, sepse për 10 vjetë rresht nuk ka pasur mundësi që të inkorporohet në mekanizmat jashtë institucional, po mendoj mbi nacional, si që është Këshilli i Evropës e tjerë. Me këtë marrëveshje i hapet rruga që tez drejt fitimit të statusit të vendit kandidat, si që kanë shumica vendeve të Bashkimit Evropian, të Ballkanit Perëndimor, po. Po, dhe shumë shpejt ma dje dhe në Këshillin e Evropës. Këta do të ishin hapat real të fitores që do të shënonin fitoren e Kosovës. E qartë, por ndërko, kjo marrëveshje arritur me spalëve nuk është pritur mirë në Beograd, që si që duket janë të vetëdijshëm edhe për këtë të cilën ju sapo përcollët. Opozita, një zëri, opozita serbe i ka kërkuar dorëheqjen presidentit Aleksandar Vučić. Ju, a mendoni se presioni opozitës do ta çojë atë drejt dorëheqjes? Jo, për shkak se qeveria serbe është njëra prej qeverive më autokrate në Evropën juglindore dhe unë do të thosha ndoshta edhe në nivel evropian. Vetëm Lukashenko mund t'ja kaloj Vučićit. Dhe me një autokrat tillë diplomacia perëndimore ka pranuar që të ulet të bisedoj, sepse është e vetëdijshme për rolin aktiv dhe disiplinimin e shoqërisë serbe. Problemi që ndonë dikun gjetëk, në rrasë se do të ketë kundërshtime nga Rusia, por unë me sa kam përcjellur situatën, vëre se ka një sinjalizim pozitiv nga ana e Rusis për këto veprime të Vučićit, sepse presioni do tjetë më i vogël i diplomacisë perëndimore ndaj Serbisë në raport me Rusinë. E qartë, për të ndalur pak edhe tek mënyra se si e kanë konceptuar mediat të paktën marrëveshjen mes Zotit Kurti dhe Zotit Vučić, ju personalisht si i komentoni edhe mediat, deklaratat dhe mbi të gjitha sulmet të cilat janë bërë kryeministrit të Kosovës Zotit Albin Kurti veçanërisht nga mediat shqiptare? Është fati keq që mediat si në Prishtinë, si në Tiranë kontrolohen nga oligarkët. Dhe këto media nuk mund të prezentojnë, kam fjallën për shumicën, se jo për gjitha, nuk mund të prezentojnë vulletin politik qytetarëve shqiptarë. Madje, për të qenë më ekstrem, nëse do të citonim Chomskyn, atë do të thoshim se këto media nuk i drejtohen opinionit,
por i bëjnë qefin oligarkëve të vetë. Dhe në këtë rast, fatkeqësia do tjetë dyfisht, e para se do të humbasin shumë shpejt, edhe ashtu kanë humbur besimin e qytetarëve, lexuesve, dhe e dyta, gradualisht do të humbasin edhe besimin e oligarkëve dhe s'do të investojnë. Unë nuk di ndonjë gazetë serioze në hapësirën shqiptare që citohet nga një gazetë serioze perëndimore për këtë çështje. Ka 24 orë që kam përcjell për shembull mediat perëndimore, dhe asnjë nuk ka cituar asnjë gazetë, as në Tiranë dhe as në Prishtinë. Pse ndodh ky fenomen? Sepse kanë humbur besimin te studiuesit e mirëfillt të mendimit publik, me dhe medias përgjithsisht. Në këtë gjendje ne duhet ta tejkalojmë. Ne jemi vetmi, e kam fjalën për Republikën e Kosovës, e vetmi entitet politik në Evropë që nuk kemi gazetë të shtypur. Ky fakt i keq nuk është në Tiranë, por nuk do të thotë që Tirana do të mund të mbushte zbrazësirën e këtij tregu të çoroditur medial në Kosovë. Në qartë. Unë doja të kishim një gazetë Tiranës që shitet në Prishtinë, por me përjashtim të dy gazetave të kulturës, tjera nuk kemi. Me pranimin e kësaj marrëveshje, a mendoni se nisma Ballkani i hapur tashmë bëhet i pakuptimt? Ballkani i hapur ashtu ka qenë i pakuptimt që kur u nënshkruan marrëveshjet e procesit të Berlinit. Madje unë do të thosha që ka ardhur çasti, momenti shumë i përshtatshëm që Tirana zyrtare t'i kthehet vetvetes, interesit nacional, në kuptime me fill të fjales. Sot media, një pjesë e opozitës radikale sërbe, madje pohonte se me këtë marveshje po i hapet procesit të krijimit të Shqipërisë. Naturisht ata e thoshen Shqipëria e madhe, por nuk kemi të bëjmë me Shqipërit madhe, por unë do të shatë Shqipërisë natyrshme. Po, pse? Sepse për aqë kohë sa Serbia vazhdon të mos e njohë realitetin dhe të nanoriset në ëndrat e nacionalizmit ekstrem për të ushqyer idenë e rikthimit të ushtrisë serbe në Kosovë, për aqë kohë ne do duhej që të ishim të gatshëm që të krijojmë një unitet më të plot në rrafshin strategjik ushtarak e tjerë. Së fundi, zoti Ramabaja, si e vlerësoni qëndrimin e kryeministrit Edi Rama në këtë proces, çfarë e nxori sipas jush Shqipërinë në zyrtare kundër negociatave Beograd-Prishtinë? Unë lexova një tweet të kryeministrit dhe më duk qesharak që është e vërteta. Nuk është në nivelin e përgjegjësisë institucionale që përfaqëson kryeministri i Shqipërisë, por ajo që më ka shqetësuar gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë mungesa spaku në aparencë e angazhimit të diplomacisë shqiptare në unifikimin e qëndrimit në Ohër, sepse ka 10 vjet që ngjarja kryesore pas Rambujes gati thujse dhe pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës është cilësuar nga mediat perëndimore pikërisht takimi i të shtunës në Ohër. Ishin me vjetra në mos qëtëra mediat prezente aty. Ndërkaq shumë pak gazetar kishte nga Tirana, ndërkaq edhe më pak diplomat. Ata do duish të ishin pjesë e ekipit të Albin Kurtit të shtunën. E qartë, ndërkohë mendoni këtu janë edhe faktorët të cilët e kanë lënë Shqipërinë në periferi të gjitha diskutimeve të paktën në kuadrin e marrëveshjes me Spalve apo dialogut me Spalve? Jo, është mungesa e strategjisë nacionale, e para dhe e dyta, kapja e politikës nga oligokratët. Madje unë do të quaja oligokrat, që e kanë shfrytzuar momentin kritik të varfrisë ekstreme të një pjesë të madhe të qytetarëve shqiptar për të sjellë një situatë të tillë që nuk do t'ia donte askush Shqipërisë. E qartë, unë ju falenderoj zoti Ramabaja për bashkëbisedimin. Faleminderit, mirupafshim.